Unë doja që më pëlqeu Apollonia për startin e ndeshjes, për atë grind që shfaqen në minutët e para, gjë që të për qenë një sinqert na vun në vështirësi. Pastaj morëm drejtimin e lojës dhe ai gol në goditje standarde, pavarësisht se një moment përpara mund të kishte shënuar dhe Solomoni, na dha qetësinë. Dhe unë mendoj që në këtë fitore të sotme meritën kryesore e kanë lojtarët, sepse në fund fare ishin ato që sakrifikuan për ta çuar ekipin drejt fitores. Më vjen mirë që kemi konsoliduar manovrën, pavarësisht se kemi goxha punë për të bërë. Dhe marrim një fitore tjetër, sepse është java 4 ku nga 3 javë kemi luajtur në transfer. Dhe fusha e Apollonisë, pavarësisht se janë djemtë rinj, nuk është kollaj që të marrësh një 3 pikësht në fushën e firit. Sot kutja dedikoni fitoren të gjithë ekipit apo ka ndonjë që luajti më tepër dhe shkëlqeu më tepër nga kolegët e tjerë? Atëherë kur unë do t'ja drejtoja, dedikoja fitoren gjithë ekipit, sepse të gjithë lojtarët sakrifikuan, duke filluar që nga kapiteni i ekipit Hoxha, sepse në momentin që ishte rezultati 0-0 bërë një mbyllje të mirë dhe disa pritje që i dhanë qetësi ekipit, sepse nuk pësuam. Dhe ajo që bëri sot që na çoi drejt fitores, sigurisht që kishim një ekuilibër të mirë në fushë, por kjo ishte në planin e dytë, motivimi dhe sakrifica e lojtarëve për të dalë me 3 pikë nga fusha e Fierit, ishte ajo që meritonin sot atë dedikim që u bëra që e gjithë fitore është e tyre. Takimin e radhës e keni me Skënderbeun në Tiranë. Çfarë presim? Atëherë është një ekip që pavarësisht se ka pasur pak oscilacione në rezultate, është ekip i vështirë për t'u përballur, sepse unë i njoh mirë, një pjesë i kam drejtuar edhe edicionin e kaluar. Kanë lojtarë që pavarësisht se janë në një moshë të re, po kanë një perspektivë shumë mirë, kështu që do të thoja që duhet bëjmë të njëjtën gjë që bëmë me Apollonin nëse duam që të shkojmë tek fitoria, pra duhet motivimi të jetë maksimum. Shpirti i sakrificës dhe grinda për të marrë këto 3 pikë duhet të jetë në nivele maksimale nëse duam që të shkojmë tek të vazhdojmë dhe serinë e fitoreve dhe edhe me Skënderbeun. Dhe të falenderoj dhe ju uroj suksese. Faleminderit dhe ju. Beh, sono sempre tutte e due le cose, non è una sola. Fino, secondo me, fino al gol preso, forse eravamo stati un pochino più bravi noi dei partigiani. Poi abbiamo preso un gol su calcio di punizione, il secondo gol su calcio di punizione e non siamo riusciti a reagire, ecco. Questa è la nota negativa della partita. Due gol presi su calcio di punizione e non reazione dopo il gol preso. Sot jeni cilësuar si lojtari i ndeshjes. Pam një partizan i cili dominoi Apollonin dhe shënoi 3 gola. Atëherë që jam shumë i lumtur rast të parë që morëm fitoren. Fusha Apollonit është një fusha vështirë. Më vjen mirë që kjo fitore u shpërblye gjithashtu dhe me lojtarin e ndeshjes. Shpresojmë që të vazhdojmë me serinë e fitoreve në vazhdim. Shpresoni shumë në një rezultat pozitiv? Patjetër, në çdo ndeshje hyjmë për një rezultat pozitiv. Mundohemi të bëjmë maksimumin dhe më pas arrim ose jo. Sukses, shumë faleminderit. Faleminderit.